Gjëndrim vjen e pranverën e hershme e krejt se ki vizlu. O ja u zemrën dy jave po të mira jere. Pedente. Livdonu, livdonu, knaqë. Qysh, o ne, di qysh jeni të shku edhe ti dhe kjo, bashkë me qëto që e ka ndreq zotni Platuri. Për mas. Për mas. Pa, Prishtina, Prishtina, interesant, po të mirë jena. O, Allah, preke këto, edhe këto, sa të merr mësysh ky jemi qaq na. Qaq na. Na ke. Preke. Edhe kush na e ka i noti? I do t'i thoti në b, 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 po, po, I thoti. Po de. Sa po më pëlqen që kjo për mas interesant, tash duna me ju kallzu. E thira Kulën me pi kafe, se kesh vetë në shpi. E i thash, ej Kule, hajde, thash pina kafe knaqëm se jena sëllë unë edhe ti. Erdh kjo ulëm po pina kafe kur televizori dhez, kur edhe aty Prishtina e vjetër në e mere me merë. Oh, kur e këqyra po e bukur, dy lumenj, Rrugët krejt kalldërma, e vakt, o vakt, kur qata ja nisi edhe kjo m'i përsërit e m'i përmen ngjarjet e këtyne herit. Po ku mos m'i përsërit, oj hyrë, po qysh i kina pas, a po të kujtohet, Qysh i kina pas shpia aty nahere e qenefin fund t'oborrit. E pastrimi tyne u bëjke me kofe, e sa kofe masanej jau jepshin çmimin. Po, po kujtohet! E, o garahmetlia në oborr, tak, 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 tu pi çaj, i kqyrke punëtorët atje dhe i njeke kofet. Po? Kur më kujtohet si sot po vjen punëtori, p'i thot, Og, E kryva i njeha 48 kofe. Po. Ky tha, ja, ja, 47 se i njeha edhe unë. Ky p'i thot, oge, mo, mo, mos ma hani kofe. Edhe mu po më kujtohet, janë konë dy kojshi që ato i kena pas dy vllazni. Po. Ai njëni pasunik, mo, që s'di këtu në herë, thëshin veç thite kësi që si ka. Vllavi i tij na i shkreti bukë s'kish me hongër. Edhe pat ardh një hoxhë i ri. E tu çu krejt mahalla me shku me pa hoxhën e me prite me fol me ta. E tu fol me ta, ai u përgjigj, ke i shtike këta din ma shumë me e dasht. Kur ke i pasun e pi kqyr, pi tha tha. Hoxha po me të vet diçka ai, po. Masi kam, tha sa dush, tha kam shumë. Tha, bën tha vitrat m'ia dhon vllavit. Shit. Po ai hoxha pe kqyr e pe kqyr. Tha masi e ki lon vllavin me t'u bo për vitra, as qatu mos ja jep. A unë e kom pas gjyshin, e gjithë rrike me vllavin e vet. Po. E të shkoj një herë mi u bo hizmet, unë edhe p'i ngoj qa po folin ata. Po. Ky gjyshi jem po thot, o, po më dhem një farë kome, e po më dhem shpina, e s'un po heci, e pleqnia qështu e ka. Po. E ti, qysh po nihesh? Vllavit vet. Po. Ai, unë e vëlla si bebe. Ky është që si bebe? Tha po de, pa flok, pa dhëmb, bile më dhe qëtash një dy herë nër veti u pshura. Mi kujtovi i këna posë në një dy pleq që aty në mahallë. Po. Edhe ata në konë vllazni, gjithë që ashtu bashkë, po ata qaq vjetë nuk nishin mirë. Po. Folshin, po s'nishin mirë. Po, tash i thojke ky njoni, ky njoni i thojke vllavit vet. O Sylk, ha, a po të kujtohet kur jena konë të ri sa të mirë e të fort jena konë. Ky po, e ty tha po të kujtohet, tha qysh i njekshim femnat. Ky po, po më kujtohet. Po interesant, hala s'e di hiç pse i njekshim. Ai e gjyshi jem që pak ma i fort. Aha. E pe vet këto vllavin e vet. Pi tha, qysh je ti kështu, qysh po nihesh, a je mirë, ai, mirë vëlla, tha si pllëmb. Ai i shkreti gërbaft, s'un hecke, s'un bëjke më zvet, mo. Po. Plak kështu, a pe din? Po. Qysh more, tha si pllëmb, po ty kamtë s'po të majnë, s'un po hec. Pse tha, kur s'ki pa pllëmb të cufa? A këta dy dhe jënë konë kështu, dhe zonë ta, dhe, po që na i gare njëni me tjetrin. E po rrin, ai po rrin. A të shkojmë, tha në shpi publike. Oh. Ky tjetri, e këqyrke, e këqyrke. Ani, valla, shkojmë. Po e çka bojmë me bo mos me na lonë me hi mrena? Ky tjetri pe këqyr, pe këqyr. Unë e tha po menoj çka bojmë me bo me na lonë me hi mrena. A ta shmisë ja bërë dhe një tjetër. Po, po në pëfte. Dhe me këpësën e pësti. Na po keshim me plak, po keshim zënojt. Po një proverb e vjetër popullore, thot. Kurrë mos qesh me moshën e shtyer, lutu ta arrish atë. Oj, mama, gjithë gjëndrim vjen, e pranverën e hershme, e krejt se ki vizlu. O ja o zemrën dy jave po të mira jere. Pedente. Livdonu, livdonu, knaqë. Qysh, o nej, di qysh jeni të shku edhe ti dhe kjo, bashkë me qëto që e kanë drejt, zët një platuri. Për për mas. Për për mas, pa Prishtina, Prishtina, interesant, po të mirë jena. E, be, O, e. Allah, Kush e preke ka bo? këto, edhe këto, sot mërë mësysh ky jemi qaq na. Qaq na. Na ke. Krejt, krejt. Edhe kush, kush na e ka i nati? I do t'i thoti në b, b, do, po. Aty, po, po, e nati. Po de. Sa po më pëlqen që kjo për mas interesant, tash duna me ju kallzu. E thira kulën me pi kafe, se kesh vetë në shpi. E i thash, ej kule, hajde, thash pina kafe knaqëm se jena sëllë unë edhe ti. Erë kjo ullëm po pina kafe kur televizori dhez, kur edhe aty Prishtina e vjetër në e mere me merë. Oh, kur e këqyra po e bukur, dy lëmen, rrugët krejt kaldërma, e vakt, o vakt. Kur që ata ja nisi edhe kjo mi përsërit e mi përmen ngjarjet e këtëna herit. Po ku mos mi përsërit, oj hyrë. Ha. Po qysh i kina pas, apo të kujtohet, qysh i kina pas shpia të na here e qenefin fën taborit. Bravo. E pastrimi tu me u bëjke me kofe, e sa kofe masani ja u jepshin çmimin. Po, po të kujtohet. E, o garahmetlia në bërë, tak, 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 të pi çaj, i këshërke punëtorët atje dhe i njeke kofet. Po. Kur më kujtohet si sot po vjen punëtori, pi thot, Og, e kryva i njeha 48 kofe. Po. Ky tha, ja, ja, 47 se i njeha edhe unë. Ky pi thot, Oge, mo, mo, mos ma hani kofe. Edhe mu po më kujtohet, janë konë dy kojshiq ato i kena pas dy vllazni. Po. Ai njëni pasunik, mo, që s'di këtu na herë thëshin veç thite kësi që si ka. Vllavi i ti na i shkreti buk s'kish me hongër. Edhe pa thorë një hoxhë i ri. E të qunë krejt mahalla me shku me pa hoxhën e me prite me fol me ta. E tu fol me ta, ai u përgjigj, ke i shtike këta din ma shumë e dasht. Kur ke i pasën e pikqyr, pi tha tha. Hoxha po me të vetë diçka, ai po. Ma si kam, tha sa dush, tha kam shumë. Tha, bën tha vitrat m'ja dhënë vllavit. Shit. Po ai hoxha pe kqyr e pe kqyr. Tha ma se e ki lon vllavin me t'u bo për vitra, as që atu mos ja jep. A unë e kom pas gjyshin?